Gianni Catalogia është italiani që ka gjetur veten duke u punësuar si masterchef në një prej restoranteve të Sarandës. Kuzhina italiane është profesion dhe jeta e tij. Edhe ky sezon turistik e gjen atë në krye të stafit të kuzhinierëve në shërbim të turistëve. Per piacere, mi piace. Punoj kuzhinier në këtë restorant në bregdetin e Sarandës. Këtë profesion e ushtroj për qejf, sepse tashmë jam pensionist. Kaloj pjesën më të madhe të kohës këtu, bashkë dhe me shokët bëj pizza e pasta e shumë gatime të ndryshme. Këtë sezon e shikoj mirë në Sarandë. Ka fluks të lartë turistësh. Të gjitha, si, janë kompletuar. Pasioni për të përhapur kuzhinën italiane në Sarandë nuk i jep luksin të shijoj si një turist të detin apo atraksionit e Sarandës, kur ai mendon se ato që di të bëjë në artin e kulinarisë mund t'i ofrojë falas për operatorët turistik. Jam bene qua con bambini. Jam i kënaqur që jam këtu, sepse ndihmoj duke gatuar, por dhe duke i dhënë mësim vajzës që punon në këtë restorant. E nuk shikoj loro. Për aftësinë dhe fantazinë e MasterChef Gianit ka nevojë klientët, ka nevojë edhe kuzhinierët e rinj. Angela është njëra prej tyre. Kam 6 vjet që punoj në kuzhinë. Po. Çfarë ke parë në shkollë? Shkollën e kuzhinës. Shumë e fat që kemi Gianin këtu, pjesë e jona. Gianin nuk bën asnjë sekret, na i tregon të gjitha. Italiani Gianni mbetet një personazh simpatik i turizmit në Sarandë që fal mjeshtrive dhe energjive aftësive krijuese si një master chef dhe modelin e dashnorit të profesionit.